Qendra Shkollore Kërqov IQ Up shpall konkurs për një mësimdhënëse shqiptare. Në qovë se jeni personalitet të cilët keni dëshirë të madhe ndaj shkencës dhe teknologjisë, diturin mund të prezentoni në një mënyrë të thjeshtë dhe zbavitse. Atëherë kjo është puna e vërtet për ju. Kërkojmë mësimdhënës kreativ, inovativ dhe ambicios për punë në IQ Up, Qendra Shkollore Kërqov. Kandidatët potencial duhet të kenë të kryer arsim të lartë nga fushat e matematikës natyrore, psikologjisë, shkencave pedagogjike dhe fushave të njëjta dhe të kenë vullnet të punojnë me fëmijë dhe të ndajnë dashurinë për shkencën dhe teknologjinë tek ato. Çfarë ofrojmë ne? Ne ofrojmë atmosferë energjetike dhe të shkëlqyer për punë, praktike paguar për punën në IQ Up, metodologjinë dhe programet, mundësi për të qenë pjesë e rrjetit që ju ofron në vazhdimsi edukimi, me udhëtime dhe pjesëmarrje në konferenca shkencore dhe ngjarje. Investojmë dhe ngrejmë vetdijen dhe zhvillimin të edukatorëve tonë. Vërejtje, është e parapar punësimi një edukatorje shqiptare. Të gjithë kandidatet e interesuara mund të paraqiten në numrin e telefonit 071-777-939 ose të dërgojnë biografitë e tyre CV në gjuhën maqedonase në emailin iqup@kiçevo@hotmail.com.